me personin që komunikon dhe pa e kuptuar. Unë do i thosha policisë që do e publikoj, ata të hynin në kontakt me chatin, po. Ata të hynin si news bombe dhe ta ndalonin në flagrancë në momentin që tamenin, se ai mund mos ketë më një policedi, mund mos ketë celularin që ka ashtu bërë. Ndërkohë që polici në momentin që është bërë publike kjo gjë, i fshiu të gjitha. Ato rikuperohen, po ketë. Jo, dakor, po për 10 ditë. Po s'ka rëndësi, rikuperohen. 10 ditë. Daci, po mund të shkojë edhe një muaj, s'ka rëndësi, ato rikuperohen si parim. Çka,